Po mirë jemi kthyer bashkë, jemi në drejt për së drejti, jemi në pjesën e dytë të emisionit. Do të flasim për një lloj arti vërtet shumë interesant, ndoshta jo shumë popullor ende në Shqipëri, por ka filluar të bëhet vërtet masiv sepse është një art që është arti rrugës, pra artistë të cilët arrin na sjellin performanca të jashtëzakonshme në ambientet që na rrethojnë, aty ku jetojmë përdit, ku ndeshimi përdit, shohim përdit. Bëhet fjalë për artin e rrugës, pra street art, siç një ndryshe dhe kryesisht për ato që shpesh e ndeshim. Është bërë shumë e famshme një, po themi një krimtari rrugë, siç është ajo e dy djemve, veshur me flamujt kombëtar të Kosovës dhe të Shqipërisë, të cilët janë më pas u bën virus gjatë kohës së pavarësisë Kosovës, u kthyen në një fenomen vërtet shumë interesant. Ne kemi autorin në studio, por edhe të shumë nuk e di punimeve tjera të artit të rrugës, Franco Dine, mirë se erdhe, faleminderit. Përshëndetje. Në fakt, unë pikrisht hezitova ti bëj një definim të qartë asaj çfarë ju bëni. Si ta themi, arti rrugës e përmbledh mirë, e themi do të duhur atë çfarë bëni? Po, besoj se arti rrugës është okay. Okay. Shiko, unë të fundit punë tuajën kam parë një lloj ironie me virusin e madh që kanë shqiptarët me rrjetet sociale, që duket se është kthyer vërtet në një problem shumë madh edhe për moshat e reja dhe në shkollë, sepse ju keni zgjedhur ta bëni edhe në një ambient afër shkollës, më shumë për të sensibilizuar. Çfarë është në thelb arti juaj? Arti që bëj është diçka që e para që jep një zbukurim qytetit. Jep një vlerë qytetit dhe pavarësisht ato tema që mund të caktohen, si mund të jenë politike, shoqërore, sociale, ato janë zbukurim qyteti dhe nuk duhet të shikojnë si shkaravina të kota ose të shikojnë që okej, po bën një diçka të kotë, por të shikojnë si vepra vërtet arti, ashtu si bëhet dhe një pikturë në telajo. Ashtu është dhe ajo pikturë që bëhet në murë. E njëta dashuri që mund të bëhet piktura në telajo, me të njëtën dashuri bëhet dhe ajo punë. Pavarësisht se telajua bëhet dhe, ose piktura në telajo bëhet dhe për një shtresë tjetër, bëhet edhe për një shtesë më të lartë, por kjo bëhet në rrugë. Ka specifikën e vetë, kurse ky art që bënë ju është art masiv që mund ta shijojnë të gjithë. Po, ta shijojnë të gjithë dhe për këtë arsye nuk duhet ta prishin, nuk duhet ta shikojnë si gjë pa vlerë, sepse mendoj që shtresa, qoftë edhe që jetojmë ne, ta garantoj që shumica nuk vendot në galeri arti. Dhe këtë, ky art i ofrohet falas së tyre, për ta parë, për ta shijuar, dhe për të ndajnë në kënaqësi, sepse ta garantoj, nëse kjo punë me flamurin shqiptare kosovar, nëse do ishte në galeri, shumë veta nuk do ta shihonin edhe do bëni foto. Sepse nuk do venin, nuk shtresa nuk e lejon dot. Jo të gjithë shkojnë në galeri. Jo të gjithë shkojnë në galeri, po pra. Dhe jo të gjithë dashamirësit që duan artin nuk vënë për këtë arsye, sepse shtresa nuk e lë. Si lindi kjo ide, ky pasion për artin e rrugës? Unë kam parë në internet, plot, dhe kam parë dhe jashtë që është shumë i populluar dhe shumë i bukur. Dhe që në momentin që i pash më lindi dashuria për këtë lloj arti dhe thash, ok, po bëj diçka. Dhe në fillim kam bërë në përshpi, aty në përmuret e shpive, filloja të bëja dhe ka qenë me të vërtet shumë e vështirë dhe kuptova çfarë sakrifice kishin artistët e këti lloj arti me këtë gjë. Dhe më vonë pasaj shikoja në për internet se si bëheshin, si manovroj, dhe ka shumë gjëra që ne na mungojnë. Si për shembull, sprajdet original, kokat e sprajdeve që janë profesional, vazhdojnë që nga kokat që ti bën gjërat e imta, e deri te koka që është vetëm për mbushje, që këtu është vetëm koka që bën vetëm për mbushje. Dhe sfiduese, pra, në një farë mënyrë kjo është një art sfidues për ju edhe për kolegët tuaj, se unë nuk e di nëse ka shumë, por ta kam parë në Tiranë, Franco janë këto mosot.
Faleminderit. Pastaj sigurisht erdhi dal nga dal u kthy në një unë shoh të angazhuar paktën me biseduam pak më para tërësisht i angazhuar në këtë punë po e quaj unë. U bë pjesë jotja e pe që kishte interes dhe prandaj e ktheve në një pasion, në një diçka që vinte nga brenda. Është vërtet kjo që e kam dhe pasion, por unë dua që street artin ta kthej në kulturë në Shqipëri, ta kthej në një kulturë të vërtet. Pavarësisht se ne nuk e arrim dot kur nuk them, por nuk arrim dot nivelin që bëjnë artistët e tjerë jashtë, sepse edhe pjesa e eksperiencës ka të bëjë shumë. Po mundohem vërtet që të arri që njerëzit ta kuptojnë vërtet rëndësinë e këtij lloji arti. Dhe që e thash më parë që nuk është një art që, okej, hajtë po e bënë në rrugë. Po është një art vërtet i mirëfill. Sepse sot street arti po quhet drejt galerive, drejt muzeve. Kemi artistë si për shembull Banksy, Roa, Dolk, e shumë të tjerë që janë artistë me famë blu, që blu sot po fshin vetë punët për të njëjtën arsye sepse po ja shfrytëzojnë. Qoftë media, qoftë politika, po i rëshesin punët dhe po ja heqin nga muret dhe po ja qojnë situar në ankanë. Por një gjë, një artistit tjilë nuk e do për vetë faktin sepse ato punë janë për njerëzit. Nuk është tani se nëse ishte për ankanë dhe e thamë që e qonim në ekspozit. Galeri, apo në ambient ku mund të shesësh pra punën. Këto janë punë që i takojnë vetë njerëzve. Dhe artisti dhe grafisti dhe street arti këto punë i bënë për njerëzit, nuk i bënë për vetën. Janë punë që i takojnë natyre. Janë punë. Dhe nuk, asë një të garantoj, si unë dhe artistët tjerë të huaj, nuk e bënë këtë punë që okej, e vëmë aty dhe ajde rrim e shkojmë. Rrim tani e mbajmë edhe punë. Ajo e ngele qytetarve, unë vazhdoj bëj punë të tjera. Po, se këtë nuk e kuptoj dhe më duket si halë që e keni ju. Sigurisht, pra, ju vetëm investoheni aty. Qëfar u këthenë në basë kjo punë? Sepse, sigurisht, tani ju edhe jetoni, nuk është vetëm bëni ajtë. Atere... Sepse, boj, ju i përmëndë gjitha të problematika që ju vinë, pra, sprajtet, kokat e sprajtit, me radhë, të cilat janë vetëm shpenzimet të uajat. Por, qytetari e shionë thjesht, pa paguar asgjë, pa bënë edhe i foto aty, pastaj bëhet virus në internet e tjerë, dhe për Facebook e me radhë. Atere, me që formë për Blun, Bluja është artist italian, dhe fillimet e veta këshu e ka filluar. Punon dhe pa lek, punon dhe për... Tani, detyrimirë, nuk u punosh të rjetën pa lekë, por punonte edhe për dëshirën, po, për dëshirën e ti. Dhe Bluja, po të them një rast që për një palat që ka luer, ka marrë gati me lekë shqiptare 10-20 milion lekë, për një palat. Dhe besoj se edhe vlerësohet, por jashtë ka dhe një tregë për këtë. Franca organizon dhe mbledh artistët e cilët arti që bënë si tip konkursi. Londra po ashtu është një vëndi që i e përparsi këti loj arti. Por Shqipëri, që fa ndodhë? Ju, që fa ndodhë? Ju vetëm pikturoni, kaqë. Në Shqipëri... Po e quaj pikturë, se më pëlqen të themë shumë, po e pikturoni ambientin. Jo, edhe jam vlerësuar dhe kam marë qmime... Kuptoj. Me këti loj arti. Por avash, tani nëse e këtë një gjë me pasion... Absolutisht. Kam parë edhe punë të mdhaja në ambjent, po themi palatës, pra që janë gjysën publike, por edhe gjysën private, sepse po të fjalë për ambjent ku jetojnë njerëz. Sa kohë të merë? Pash tani sa po kaloj një punimet në fakti palati, sa kohë të merë? Ajo punë është bërë, sepse ka qenë, ajo punë është bërë në Vlorë dhe ka qenë një bashkëpunim e italianët. Unë kam bërë një palat, aji me fëmijën dhe me zojtë, dhe italian kam bërë një palat tjetër. Dhe unë atë e kam filluar,
Na u dha në bashkia, sepse ishtë një bashkëpunim me bashkin. Ja, kjo. Regjia të qëndroj pak të të kjo. Na u dha në bashkëpunim me bashkin dhe na u dha ko një javë, sepse ishin festat. Dhe italianit ja zidhën gjitha për njerë. Sinqerisht ja zidhën gjitha për njerë. Sigurisht, italianit i meri pari. Ndërsa mua më solën skeleri, po një skeleri vërtet lodhë që unë gurveja të e zogu atje lartë, skeleria tunde në era. Të mendosh të bësh artë, apo të ruash kokën se mësë përfundon portë? Dhe italianit i dhanë vinç, mua bojrat mi gjetën më me vones, italianit ja gjetën më shpejt, dhe kjo pase u këthuje nga një dëshirë, u këthuje një inatë për mua. Kjo, tani, okej, në regullë, se mua më panë, sinqerisht në fillim më panë si, okej, hajde, po të marim ty se nuk panë tjetër. Me që i vetë një shqiptarë që bëndë të tja të janë gjisim italianit. Po, dhe aji qështja presionit gjithmonë që shiko Franco, në ndero, në bëjë, këshu, se mos ta marin ata, mos ta... Gjera tila, dhe e kam filluar punën, këtë punë, e kam filluar të mërkurën, dhe ende nuk punuam se ishë një kosh shi, kemi punuar dhe në shi, dhe atër kër e pa shikua ishte e vërtet e limituar se filloj e mërkur, unë kam bërë vetëm skicën e gocës, zojtë nuk kanë qënë farë, asë e lyër goca. Dhe atër e ngelli e premte, e shtun e djelë që duhet të përfundojnë 3 ditë. Dhe qëfar bëra, koha ishte shi, një të marrë dhe i mushama tjetër, një të marrë dhe më dhanë dhe një mbrojtëse, që ajo për mua si e mbrojtëse, sepse ishte një ganë një litar që lidhe ta njër, dhe kam lidhë në mes, dhe kam i katë, dhe aty kam filluar e kam bërë për 3 ditë gjithë të punë. Për 3 ditë thjeshtë, sepse të tharë, dhe u këtë si që është inati, e? Qa simbolizon? Më përqenë? Atere. Diçka liri, diçka... Ta mamë artë rrugë. Nëse do të shkojnë me punë në italiani kishte një fityrë femre dhe me lule sipër. Dhe tani, unë kam qef që edhe bashkëpunimet, zdo gjë ta integroj shumë bukur, edhe me ambientin kuri. Dhe ullëm në tavolin me italianës, edhe për më tepër ata ishin dy veta që e punuan një punë. Dhe ullëm tavolin e po bisedonim që si ti integronim këto dy punë bashkë. Dhe okej, me qënë se i thash, ti ke punën me natyren, pëse mos bëjmë unë me pachin dhe të bëjmë zojt ose të bëjmë atë qiltërsin. Dhe i thashtë i integrojmë të dyja punët. Dhe me thënë, lullet që ti kete të vajza, të vinë nga puna ime dhe zojt të vinë nga puna ime. Kjo betë në dy punë në një. Një lidhje. Lidhja. Dhe, okej, ram dhe akord, por për qështë e kohë se... Nuk arim do. Madje, po ta shikojmë është një zogë që është e pjesa e murit. Ajo do ishte edhe pjesa e lulles, që ajo zogu vente... Ja, është ajo zogu që është mute e anë është muri, sigur do të dalë e vete palatit tjetër. Se njëti palat është, por është anë tjetër. Pastaj, sigurisht, se cila prej këtyre punimeve ka historinë vetë, ka një mesaj, sepse ti nuk punon vetëm thjesht për të zbukuruar, për edhe për të përcjell një mesaj. Atere, po marim punën e fundit që është me fëmijët, me Instagrami, me Snapchatin dhe kjo. Me form balona, që kishin dyku Facebookun, Snapchatin, Instagramin... Këto të treja, pse mora këto të treja? Se mund të merja shumir edhe, nuk e di, Viberin, Messengerin. Për të treja me ndoj dhe, beso jam një sigur për të që janë tre rjetës sociale që përdoren masivisht në gjithë dhe në të rinë. Dhe nga adoleshentë. Dhe thash, të bëjnë diçka që këta fëmi, po ikin drejt teknologjiz dhe drejt një bote që i kryon imaginare dhe i kryon vërtet stres. Dhe ideja se si me erdi kjo ishte të njerëzit e mi të afer që kam dy të njohë ose dy kushurin dhe mi që janë të vegjel, fëmi të vegjel, por janë aq të prirë ndaj teknologjiz sa unë vete i qoj lodra, më beso vete i qoj lodra dhe ajo kërkojnë telefonin tim. Fëmi, por imagino është 3 vjetë. është 3 vjetë dhe kërkon telefonin tim. Tani, ose vlaj saj që është mi math,
dhe ai ri pran televizorit aty dhe telefona dhe i përdorin, më mirë, sinqerisht i përdorin shumë, iPadin një, din ta hapin, din ta mbyllin. Por kjo na japin edhe leksione ne që po, kjo është që shumë e mirë na njëran, por shumë shumë e keqe, sepse ai nuk shijon atë fëmirin e vet. Nuk e shijon atë çka do ta shijoj kur edhe të rritet. Me tek po flas për në lidhje me teknologjinë. Dhe kjo është një gjë që mua më prek, vërtet, është një gjë që nuk e di. Më bërë kështu ke, po, ajo vajza. Ajo vajza aty është në lidhje me që po ndodh sot me pyjet, me natyrën tonë, dhe me qytetrimin, ose vendin tonë urban. Por më pas e morën dhe e përdorën për te pjesa e liqenit e këto. Po, kjo qëndroj pak të regjia. Kjo është për pjesën e urbanizimit dhe të pjesëve të pyllit. A si po e mbysim pak natyren në jetën tonë. Dhe mendova që të bëj këtë pun që tjetë pak edhe prekse. Dhe ishte vetëm vajza, tani thashë si mund të bëj dhe më artistike, por dhe më të ndjeshme. Dhe vetëm e gjë është me ndjeshme aty, është zobu që ka atë maskën. Dhe sytë e saj. Absolutisht. Dhe ajo ishte godita dhe thashë, okej, po e lëme e kajsh, sepse zakonisht unë bë një skicë, nuk më pëlqen, e hedh poshtë. Në me thënë, e prish, bëj një tjetër, po ashtu... Skicat ku i boni? I boni direkt në murale, apo i punoni njerë, keni silni idene, hini një loj para prake, jo direkt në murë? Jo, atere, vete shkoj vëndin, fotografoj, dhe më pas bëj printimet. Dhe aty të printimet filloj e skicoj se si mund të kuj mash të ri të integrohet me objektin. Më bë një 2, 3, 4, 10, 15, deri sa të da një skic që mua më pëlqen. Në moment që një del pasaj e reguloj në Photoshop, e shikoj sa e madhe do jetë, sa e vogël, si do jetë, madje vete për sëri bëj foto, mes njerëzve që mund të kalojnë, që si kjo imazh integrohet mes njerëzve. Dhe më vëmë pasaj vete dhe pikturoj e njëzë. Si mund të rritë më mirë puna. Si lindi ajo puna e famshme që u bë gati hit në internet në rastin e pavarësisë Kosovës, apo edhe më pas, po thuj se gjithë e kanë, në shumicën e rasteve kanë o foto profili në Facebook, ose në Instagram, apo është virale, pra ajo dy fmi, njëri më i vogull tjetëri pak më i madhë, pra që le të kuptohet dy shtetet shqiptare, me simbolet të komtare, pra flamurit, se komtare po i quen vetëm njërën, por gjithës i është një simbol komtari Kosovës dhe flamurit që ka Kosova aktualisht. Si lindi, si erdi, si... Atere, ajo punë që në pamjet parë duke shumë e thjesht dy fëmi që janë të përshafuar. Mund të qoj regjia pikisht ajo foto? Sot që po flasin bashkë e kanë shkatruar, e kanë prishur, e kanë degraduar. Në pak fjallë dhe të gjithë më thoshin që Franco, sepse a ishte një punë e ngjitur në murë. Dhe të gjithë më thoshin që Franco ty ta ka bërë shiu, ty ta ka bërë koha, por në gjithë si që unë përdora për atë, ishte një gjithë shumë i fort, rezistenda i shiut, mënyra si unë gjithë... Po jo nda njëri jo. Po, dhe në... Po të them një rasë që kur bëra bised me një shok, që pasi e mori vesh që e kësha bërën këtë punë, tha, u Franco tha, por ne kemi parë njërës që kanë qëlluar me mjetet forta, si ka qavid, dhe... Po pëse me ndonë se vjen kjo? Shfar mund t'i bëjë? Kaqë problemë është një... Sepse këtu është një mesaj shumë i madhë që përqohet. Nuk është thjesht një
siç ishte ajo për shembull e pallatit të Vlorës, mund të edhe mos të dikujt mund mos i pëlqej, po kjo gjë, unë nuk e di se si mund të goditet dhe si mund të Nuk e di, sepse ndoshta shumë edhe mesazhe veç. Dikush mendon thotë pse nuk e bëra unë. Edhe ajo, por sepse na mesazhet që un kam marr nga mesazhet që më kanë dërguar miqë, kanë shkruar me njëri tjetrin, nuk kanë dashur që të bëhet flamuri i Kosovës njerë. Nuk e kanë dashur të gjë. Të gjithë e kanë, të gjithë. Pjesa, Kosovarët më shumë e kanë parë si një diçka, në thënë sa fyese në anë e tyra, që është bërë flamuri i Kosovës, por të flasim realen, kjo është një realitet. Unë thjesht paraqita një realitet. Dhe për më tepër kjo është një vepër arti. Se fundja, kështu e mendoj dhe... Por nuk kam çfarë të bëj sepse ka diçka politike në këtë histori. Po, dhe nuk shumë të them të vërtetë, më vinte pak edhe keq kur thoshin shqiptarë që jetonin në Maqedoni, po neve pse s'na bëni ne gjithmonë alini jashtë, nuk e këto gjëra. Ata janë të flamurin kuqezi. Po. Sepse ata nuk e kanë një flamur zyrtar, përveç sa ti Maqedonës, si nuk ju përket. Ne nuk na përket. Po. Këtë ju thosha, po mirë, si mund ta realizoja unë këtë gjë tani, sepse desha Kosova ka tani po flasim flamurin e tyre shtetëror të vetit. Ne kemi tonë, si mund ta paraqesim? Kur shkon dikush për vizitë zyrtare, dhe nëse shkon edhe kryeministri i Shqipërisë apo presidenti i Shqipërisë, në momentin kur luhen hymnet kombëtare, ka hymnin e vet dhe ngrihet flamuri vet. Po. Krahas atij toni. Pra, edhe të atyre, sigurisht sepse joni është dhe i atyre. Dhe kam të dalim tani tek ideja që më kam bërë ide pa fund. Si të bëja një diçka që të ngelej në memoria, punoja ditë, natë, thjesht më vinte në mëndje një diçka dhe qoesha ato të dëgjuarat në internet, do me thënë për Shqiprin, për Kosovën, ardhja, shikoja video që më kam pregur vërtet shumë, ardhja e Kosovarve këtu që unë nuk e kam jetuar, ose nuk kam qenë atë pjesë, kur vinin Kosovarët... Qëri vogël, nuk e këtuar drejtë se që ndodhë atëherë. Po, dhe me video që kam bërë, librat, këngët, ajo, Gjamadani via njerë, se ndaja sinjerisht mu bë këshu psikologjike dhe në tru, sepse e dëgjoja ore minutë që mos të ikte ajo pjesa edhe nacionalizmit, të themi, edhe frymëzimit, që gjithmonë unë edhe sigur të haroja, të shkëputesha në kjo ide, të vazhdoja, të rikutoja. Të shjeshe, po. Po, bëj skic, bëj një fëmija shtu, bëj me flamur të ndryshëm, dhe në fund fare, kur në atë moment që arin stresin, kurmin që thua, nuk mere më dorësojmë, thash, okej, po bëj dy fëmi, thash, të përqafuar, dhe po shifja në internet, në rastësi, valen që bëhet me shqiptarve dhe duart që hidhen kra për kra njëri tjetrit. Dhe ajo ishte pasaj aty, thash, se po bëj dy fëmi, po si di bëjt, ani, për kapur për dore, të ecur të dy njëri ndarë njëri me tjetrit. Ta mëmë si vale e burra. A, pra, dhe aty thash, okej, po bëj dy fëmi të përqafuar në... Që ecin kra për kra, që ecin bashkarisht, që lidhen me njëri tjetrin, pa është... Dhe po bëj këta, por tani duhet të shifja edhe pas dhe këtë pjesën që, okej, ti bëj të dytë në një përmas, ti bëj qik njëri më drejt, jetëri qik më tanuar, kush do ishte njëri me fytyrë, njëri pa fytyrë, teknikat... Kosova është pak më e vogël, kështu që i takon dhe ishte pak... Po, normale. Por, dhe me thënë, që u menduan të gjitha dhe këto që unë do bëja. Dhe doli rezultati kësaj pune. Unë, për më 17 shkurt, si mesazhur imi ka marrë pikesh të foto, shëqëruar me këngën pikesh Gjamadani via nga miqët dhe nga njëzit që njohë. Qëfar ndonë në botën e Frankos? Qëfar do të kemi së shpeti? Qëfar presim një shka të bukur? Kam akoma punë, që nuk i... është pjotë sirtari? Po, kam vërtet... Hardisku, më sakë. Po, kam vërtet... A, desha të thuja dhe një shka për pjesën e karocës me guzhunjeta, që është një gjë që... Dalim prap të pjesa me ata me teknologjin që qëfar fëmjëri e kemi kaluar ne dhe qëfar po kaluar në të sot.
Karosa me kuzhinjeta ishte një ide që unë desha ta ndërthurja si bota ka pasur skateboardin dhe ne kishim karosa me kuzhinjeta dhe i ndërthura me, ja, me imazhe grafike të dalë me, ja, ja, me imazhe grafike që të kujton paka shumë sa po e thash skateboardin. Dhe kur në fillim, kur të gjithë unë do të thosha që do bëj një karosë me guzhunjeta, të gjithë më thoshin që jo, ti të potalesh e këshu, me meni me të qeshur, për të ta bëj një karosë me guzhunjeta. Dhe fillova të mendoj tani, këtë karosë me guzhunjeta, oke, okay, po bëj një, por si një zdo ketë as impact, as do jetë thjesht një karosë me guzhunjeta dhe do të shpjegoja. Dhe për i të vërtetës ka qenë dhe që më ndihmon shumë profesori im që kam dhe mik tani koleg Ardiani Sufi. Ai është që themi që edhe bashkëpunoj me idenë dhe thotë që okay Franco, kjo ide është e mirë, po ti vazhdo bën dhe më të mira dhe më ri gjithmonë pranë dhe ka qenë që tha, okay bëhet tha. Bëj këtë karosë sepse unë e kisha në skicë. Dhe më vonë pasaj fillova ta bëja dhe ideja ishte që këto karosa të ishin shumë, jo një, dy, po të ishin shumë dhe të shpëndeshin në tërë qytetin, në tërë qytetin e Tiranës dhe njerëzit të argëtoheshin, të lëviznin, por ishte përsi një kërpresor të thaj që i bëjmë dhe po mos nuk i gje më, sepse ishte e sigur që do t'i vidhni qëna guzhunjetat, që qoftë do t'i shkatroni, do t'i vidhni bolonat. Se ku i vutu, ku i latë? Jo, me ndonim që t'i vënim. U bën, jam bërë 4 copë, 5 copë deri tani, por në një të ardhme të afër, themi, të bëjmë diçka një projekt dhe këto karosa t'je në për qytet dhe... Në fakt, unë si prindo doja shumë që djali im të loste me një nga këto, e jo me ato imaginaret në telefon apo në kompjuter. Dhe ti lëshë... Skateboardit imaginarës, përse ka velojra, tila ka... Jo, është e vërtet. Cilat e heqen krejtësisht realitetin. Ne, mund majmë mënë, kam qënë fmi, para viteve 90, dhe sa i bëmë edhe me drita, që të punonim edhe me bateri, që të loznim edhe natën, sepse e kryuam një rrugë tonën atje, edhe loznim dhejnë mes natës me drita. Pa, imaginoni se qëfar fantazie kishim dhe se qëfar fantazie po zhvillohet sot me fmije ta. Jo, kjo fantazi që fëmijët sot kanë është me zhvilluar. Dako, dako, po nuk është që për pozitive. Po, sepse i rritë shumë dhe ata mësojnë shumë gjëra në një moshë që nuk duhet i mësojnë. Absolutisht, nga i herë jetojnë në botë imaginare që nuk përket as pak me realitetin. Po, unë të them të vërtetën, shumë pak e kam dhe periuda që ishën, shumë pak e arita këtë. Shqyshtje, pak më i vogën, më i rritë, nështë e ke kapur... Në hike, kërësot në hike, vërtet, dhe sinqerisht, unë më shumë kam shtyrë, se sa kam dipur, vërtet, se është e ka qënda e pjesa. Ishe më i vogële dhe sikisht. Po, është e pjesa që të veç shtyni, gjithmonë. E mbaj, edhe e kujtoj gjithmonë me nostalgji këtë loj, dhe e kam një në shpi që e mbaj, sepse karosat tjera, ka të prejtyre e ka shkolla, dhe një e mbaj me nostalgji e kam atyre, dhe e mbaj vërtet si relike. Pa, ju do vazhdoni, ne zbukuroni për e quaj kështu dhe të na përcini mesaje në rrugët e Tiranës e jo vetëm. Jo, jo, edhe kam bërë, edhe të tjera, jo vetëm në Tiranë. Kam bërë dhe në për autostrada, por ato ta shme janë të prishura. Dhe shpesojmë që të mos e thash, mos të shikojnë këto lojve pra si... Më përqeo shumë ajo që thatë në fillim, ta këthejmë në kulturë dhe synimi është të këthejmë në kulturë street arti, jo thjesht një inisiativ e Frankos që njës dhe mbetet aty, por të këthejmë vërtet në një institucion artistik street arti. Po, të këthejmë një kulturë, sepse të theshmë për para që bota sot e ka arritur kulmin të kylloj arti dhe kanë arritur dhe aty sa ata përdorin gjitje në për mur me skoç që bëjnë fytyra ose objekte të ndryshme. Kanë arritur dhe aty sa me materiale gom, nuk e di, bidon, plastike, shumë atlete, bëjnë imazhe si për shembull lepur, dhelpër,
kanë arritur deri aty sa me trapano. Çajn mure dhe bëjnë fytyrë me trapano. Ka metoda shumë të ndryshme, kanë arritur deri aty sa integrojnë lulen, ta integrojnë mes murit. Ka imaginata dhe sa para janë ata me këto lloj imazhesh dhe me këtë lloj gjëje. Sa para kanë vajtur. Dhe ta krahasojmë tani sa ku janë ata dhe ku jemi ne. Në fakt shumë interesante, ma solli në vëmendje në kufje Gridi, djali jonë që punon në regji, dhe më tha një gjë shumë bukur, që besoj se kjo është edhe një prej atyre gjërave të bukura që ka street arti. Betonin e ftohtë dhe pa jetë e bën të flasë, e bën me jetë street arti. Është e vërtet. Ma di, unë do të them që me që më betonin e ftohtë. Një artist kryqin fasad muri edhe ishte një mur shumë i prishu, shumë i lodhu, po shumë i fort, në gur. Dhe si ta kthente këtë në një lloj që të duke si butësi. Dhe çfarë bëri? Gjithë këtë si përfaqe në murit e ktheu si në re. Dhe imagino tani gurin dhe rem, sa të letë. Por edhe çështja e realizimit. Sigurisht. Se vërtet mund të bëje re, mund t'i bërë ndokush re, dhe mund t'i vinte ideja, gjokujt të thoshte, okej, hajtë po bëjmë re. Por realizimi ka të bëjë dhe... Absolutisht. I jep jetë, vërtet. I jep jetë. Franco, falemderit. Në momentin që do të kemi sigurisht të tjera punë të bukura, dhe unë jam i bindur që do të ketë dhe projekte shumë të mëdha, shpresojmë vërtet jetë sa më dashamirëse dhe ambienti për rreth ndaj këtij arti, sepse duhet ta kuptojmë, pastaj të kthehet në kulturë si thatë ju dhe pastaj të marrësh mbështetjen. Do vazhdoj të ketë Kaxhavida era pas here, do vazhdoj të ketë edhe në një llosje. Por e rëndësishme është që ka nisur një rrugë dhe kjo rrugë të jetë vërtet rrugë e artit. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit. Miq, shumë interesante. Duajeni këtë lloj arti sepse na jep vërtet shumë imazhe të bukura nëpër rrugët e Tiranës. Un jam kënaqur kur i kam parë dhe të them të drejtën kam marrë edhe ndjesi shumë pozitive shpeshherë nga këto punime të Frankos. Pas pak do të jemi për të folur për një temë tjetër shumë shpirtërore, siç është besimi, për ta kuptuar se si arrim dot të besojmë. Çfarë është besimi? Do ta diskutojmë me një mike të emisionit tonë, sigurisht psikologe është pas pak Lorela Garuli që do të jetë me ne. Mos u largoni.